Tre zanat e vogla. Një herë një kohë, në një qytet të vogël e të largët, jetonte një zanë e re, edhe një tjetër, edhe një tjetër. Ato quheshin Roza, Vjollca dhe Flora, dhe ishin dërguar në tokë nga zana kumbar për të jetuar mes njerëzve. Ato duhet të mësonin që të bëheshin zana në kuptimin e vërtet të fjalës. Dhe a dini se çfarë bënin për të jetuar? Punonin në një dyqan lulesh, si shpërndarëse lulesh. Ah, sa ditë e bukur që ka? Ma pëlqen shumë. Shkojmë! Vajza, unë këtu nuk po shoh asnjë njeri. Gati? 1, 2, 3. Juhu! E po mirë. Çfarë doni në fillim? Pak rreze dielli? Ja ku i ke. Pastaj? Aromën e mjaltit. Mjaltit, hej. Të faleminderit shumë, zonja Blet. Dhe një val të ngrohtë nga dashuria e nënës. Do ta gjej unë. Oh, sa i bukur. Faleminderit. Ja ku e keni. Ah, tani janë gati. O prit, harruan pikat e vesës. Tani e kemi gati. A shihni ndonjë njëri? Jo, jemi vetëm. E mirë, 1, 2, 3, nisemi. Zana, takohemi kur të mbaroj dita. Miru pafshim. Miru pafshim. Ja ku i keni lulet. Oh, sa të bukura që në kanë. Kanë aromën e... Kanë aromën e... Magjis? Po! Ka zohen shumë. Faleminderit e dashur. Kalofsh ditë të bukur. Dhe kështu të tre zanat ishin të kënaqura dhe të lumtura me jetën e tyre. Edhe një ditë tjetër shumë e bukur. Shpresoj që zana kumbar ta shohë sa mirë e bën punën tonë. Oh, sa pas ka shkuar ora, çfarë? Çfarë ka? Kemi fjetur shumë, e pa mundur. Oh, ka të drejtë, shikoj orën. Qetësoni, është... Nisemi më njëherë. Zanat përplasën duar tre herë dhe pastaj... Përsëri, 1, 2, 3. Kur zana dollën nga shtëpia, ato panë se diçka kishte ndryshuar. Përse nuk u përgjigjet lutjeve tona, zana kumbar? Duhet të jetë e zënë, dëgjoni. Duhet të shkojmë tek dyqani. Zonja Malkun po na pret, mund jetë shqetësuar. Më thoni, si mund t'i shpërndajmë lulet pa magji? E po, ne e dim përgjigjen. Si njerëzit? Realiteti ishte i vështirë, por zanat u detyruan ta pranojnë këtë, sepse ato i kishin humbur fuqit. Vajza, sot jeni shumë vonë. E dini sa porosina kanë ardhur? Na falë, zonja Malkolm, ne ishim... Me që është hera e parë, unë nuk po ju them asgjë. Filloni nga puna. Atë ditë, zanat punuan si njerëz. I shpërndan lulet pa ndihmën e magjisë dhe filluan të ndjeshin të lodhura se nuk kishin fuqi. Kështu e kuptuan se sa të privilegjuara kishin qenë deri një ditë më parë. Por kjo nuk ishte e vetmja gjë që kuptuan atë ditë, sepse për herë të parë ato ishin jashtë fluskës në cilën kishin jetuar. Jepni një copuk, të lutem. Ha, të bas. Dëgjova se ke marrë një lodër të re, ha? Pa ma jep këtu. Ata, mbyllë gojën. Ku e ke lodrën? Ma jep tani. Jo, jo. A gjë.
gjeta! Wow, një samuraj! E bukur! Tani, guco edhe tregoja dikujt këtë që të bëra, edhe ke për ta... Më ndihmoni me këto ilaçe, ju lutem. Prap ti këtu? Sa herë duhet të ta them që ilaçet kushtojnë moj zonjë? Unë do t'i paguaj pas pak ditësh, të lutem. Djalim është shumë sëmur. E po nuk jemi në bamirësi këtu zonjë, mos më humb shumë kohë tani. Kjo gjë për zanat ishte si një rufe në qiell të pastër. Të përqëndruara vetëm tek lumturia dhe kënaqësia e tyre, ato e kishin shpërfillur fare botën reale. Të pushtuara nga emocionet, nuk i mbajtën dot lotët, dhe gjithë secila shkoi për të ndihmuar njerëzit në nevojë. Zonj, merrini këto para, blini ilaçet për djalin tuaj. Por unë... Mos u shqetëso fare. Zoti të bekoft, vajzë mirë. Hej, djalosh! Po, çfarë do ti? Të pashë se çfarë i bërë ati djalit. Edhe pasaj, shiko punën të ndë aty ti. Ma dëgjo pak, dhe ma dëgjo me kujdes. Po të pashë edhe një herë që ti bësh keq Thomasit, atëherë do të... Kuptove? E kuptova. Ma jep këtu lodrën. Lodra ime... Ndërkohë, Vjollca i qoj në fshetësi ushqim të bollshëm lypsit që mbeti shtangur kur e pa. O, faleminderit, o zot, bekoja atë që ma solli këtë ushqim. Atë natë, zanat nuk folën shumë me njëra tjetrën, sepse ishin të zhytura në mendimet e tyre. Tek ato diçka kishte ndryshuar dhe zana kumbari pa të gjitha duke busqeshur. Duke filluar nga e nesërmja, zanat punonin gjithmonë më shumë. Ja ku është bulqeta juaj, shpresoj t'ju pulqej. Ua, sa e bukur qënka, shumë faleminderit. Ska përse. Hej, ju duke një lodhur nga të nxehtit. Ejani, hyni brënda pini një lëngë portokalli. Po, pse jo, faleminderit. Faleminderit për lulet, nuk i kam syze dhe nuk po arriti shofare. Jam e sigur që janë të bukura. Ja ku i keni syzet, vendoseni. Sa e ëmbël që jeni, zemër. Faleminderit. Çdo gjë në rregull? Sot është ditë lindja e djalit tim, Harvey. Organizova një fest të vogël dhe ftova miqtë e tij, por asnjë nuk erdhi. Në fakt, vite më parë humbëm nënën e tij dhe unë ende nuk arrita mbush për shllokun e saj. Hey! Mos u trego ka që ashtë për me vetën, ti je përpjekur. E ti qfar? Po si kur të festojmë bashkë të tre, dit linjen e ti? Do t'a bësh këtë? Naturisht, do të rinj një orë me ju. Shumë faleminderit, Flora, por lulet, a nuk janë për vajzat? I dashur, lulet janë simboli dashurisë. Dhe dashuria nuk bën dallim. Është shoqëria që i ka vendosur këto rregulla pa kuptim. E besoj që ti i kupton këto gjëra. Je më e mira, Flora. Hey, më i miri këtu je ti, Harvey. Mos i vërveshin çfarë thon të tjerët. Tani, toki këtu. Ju falenderoj, zonj. Nuk e kisha parë kurrë kaq të lumtur djalin tim. Hey, faleminderit për tortën. Kalofsi mirë. Meri, për shoqjet e tua, nga Harvey. Dhe kështu vajzat e reja që dikur ishin zana filluan të ndryshojnë. Çdo ditë ato punonin fort për të ndihmuar njerëzit, po ndërsa kalonte koha, filloi t'i pushtonte një ndjesi trishtimi. Ta dini që kjo botë nuk është e drejtë. Kjo botë nuk është e drejtë. E kuptoj se çfarë do të thuash. Megjithëse ndihmojmë njerëzit çdo ditë, përpiqemi sa mundemi, përsëri në botë ka varfëri e mjerim. Me sa duket nuk po bëjmë sa duhet. Po çfarë mund të bëjmë tjetër? Dhe në qas një drite fort e mbushi dhomën, dhe kur drita u venit, tre zanat panë zanën kumbar që po qëndron të para tyre. Zana kumbar! Zana kumbar! Zana kumbar! Jam e lumtur që shoh se ju po bëni atë që duhet të bëjnë zanat. Ju humbët botën tuaj, duke menduar se zanat kanë lidhje vetëm me magjinë.
gjithë këtë e bëra që ju ta kuptonit. Pra ishit ju që na i hoqët? Po, unë isha, dhe po shoh që keni ndryshuar. Tani po ja u kthej prap fuqit, por, para se ta bëj këtë, dua t'ju them diçka. Diçka që ka lidhje me të treja ju. Zanat dëgjuan me kujdes fjalët e zanës kumbar. Ju që të treja jeni zemërmira, por ndonjëherë kjo gjë nuk mjafton. Ju mund të përpiqeni t'i ndihmoni njerëzit. Kjo gjë nuk do të mjaftoj, për një arsye të thjesht. Ju po e bëni këtë në mënyrën e gabuar. Çfarë do të thuash? Të jesh zan do të thotë të ndihmosh njerëzit, por ndihma e zanave nuk duhet të jetë vetëm materiale. Mund t'i jepni lypsit një copë bukë çdo natë, por ai përsëri do të flejë shqetësuar, duke menduar nëse do të ketë ushqime edhe të nesërmen. Por po të tregoheni këmbgulse, bota do të ketë më shumë sot se sa kishte dje. Mund të ndihmosh një nën me ilaçe sot, por nesër kur ajo të ketë nevojë për para për qiran, çfarë do të bëni ju? Tre zanat më në fund e kuptuan se çfarë donte të thoshte zana kumbar. Atëherë, çfarë duhet të bëjmë, zana kumbar? Qënjet njerëzore i mban shpresa gjallë. Prandaj atë duhet u jepni, ashtu si që bëri Flora me Harvey-n e vogël. Jepuni atyre një pjesë tuajën, kjo do të thotë të jesh zanë e vërtet. Lypsi dikur i binte fyllit shumë mirë, por jeta u tregua e ashpër me të. Jepini përsëri një fyll atij, dhe shumë shpejt ai do të jetë në gjendje ta blej vetë atë copë buke. Ndërsa Tomasit të vogël, jepini kurajo. Mësojeni ta gjej vetë rrugën e jetës, sepse sot ai u kërcënua nga një djalë, nesër mund ta kërcënojnë të tjerë. Edhe asaj gruas së gjorë, jepini një palë syze që të shohë mirë, ashtu si shihte edhe më parë. Duke për kështu nuk po i ndihmoni vetëm sot, por po ju jepni mundësinë që të ndihmojnë veten nesër. Tre zanat mësuan mësimin më të rëndësishëm. Njerëzit i mban gjallë shpresa. Të lutem, bukur i bie, bukur i bie. Po, kostumin tënd do ta kesh gati për mbrëmje. Çmimi është mere. Por çfarë? Nuk e doti? Do i them babit të më sjellë një tjetër. Mbaje ti këtë. Faleminderit. Flora! Pas ke ardhur me shoqet e tua sot? Po! Atëhere, puna ime këtu mbaroi. Tani duhet të shkoj të mësoj zana të tjera.